prezantohet dhe kur ti jesh me nominime të gjitha, si do duket qëndrimi jashtë, si është e publiku jashtë, që kjo është më e rëndësishme. Asgjë tjetër. Mendoj që të kam bërë nder, jo qeder. Ti mund ta marrësh si të duash. No. Momenti që ke fillu me folë, unë e kom ditë. Kur e ke nisi, kur e ke nëse e ke lexu zarfin, unë e kom ditë. Me ne, thash unë edhe. E kom ditë, po. Edhe interesant është, 2 orë para se me ndodhë që kjo, merë diçka pst, në krye. Edhe resha të menu s'fol që me kërkan. Që e të mranë heqë shtë resha. Si mu ma nin, bo, ku të ko diçka. Që është të zotë e ti kofshin folë, gjithë ma qënë si të E di, kur ka diçka që ka më ndodhë diçka, e di Zoti më paralajmëron diçka, apo kupton? Edhe resha si, resha si, e disha që ka mundet më ndodhë diçka. E prita, si ja keni zbeli zarfin, thash, one, se e dita edhe qëllimin tani. Qëllimi është ky që po të them tani. Po, e, po, dhe që to e dita, kjo po, e di, e di, e di, e di, e di, ta. Vetëm kjo ishte. Po mundet me konë edhe tjetër, mundet me konë edhe nderi jote ndaj mirit. A mundet me konë? Ndaj mirit? Po. Cili ndaj ndaj mirit nga ati pa fytyrit që luajti me viktimizimin e vet, kur u afrua 2 ditë me mua? U afru 2 ditë me ty, tani çka ndodhi? Luan me atë, preku fundin, humbi busullën. E kam bërë skaner qelizm qelizm mirin. Qelizm qelizm, dhe miri është i pa fytyrë, vëlla. Miri është i aftë të përdor çdo lloj gjëje këtu për lojë. Kur luajti dhe me fytyrën e vet të rrënuar. Dhe ça bëri veprimi i parë kur erdhi nga jashtë? Dhe un kam shtangur kur kam vajt për ta takuar, se më është dhimbsur. Miri luan me dhimbjen e vet, o vëlla. Luan me dhimbjen e vet dhe kush e di ça është i aftë të bëj për lojë. Vinte te dera kur vinte Greta, dëgjonte dhe ikte. Ça pi thot Greta? Ore, ça po thot Selini, dëgjoj zërin e Selinit, a ku di unë ça të mendoj? Ku di unë se i kam parë veprime që nuk bëhen. Nuk bëhen. Pati mundësinë të luante vetëm kur erdhi Luizi. Se ju dy u bët bashk, ajo doli nga loja dhe kishte mundësinë të dilte vetëm dhe të merrte vendimin. Kur e kupton se i ka bërë llom gjën, merr vendimin, po ça bëri? U fik, preku fundin dhe di ça më ka thënë? Loja ime është kjo, më tha mu dhe pik. Kjo është strategjia ime. Ajo që ka bërë që nga fillimi. Dhe mirë do bëj atë strategji, vlla. Dhe është i aftë të bëj çdo lloj gjëje për të arritur atë strategji. Që